pastaj e kalon në ofendimin dhe këtu dosha me dalë, më fal. Unë i thash që, më thënë, më pyeti si. Bazë ofendimet, Stelina, harroj fjalët tani. Nuk është çështja më te ofendimet. Çështja është këtu. Ai para 10 minutash të bëri ty një surprizë. Po, dhe pastaj i tha mirë se erdhe, i tha. Mirë se erdhe, mirë se erdhe, u çua e takoi. Unë në vend të atij do kisha bërë vetëm kaq. Për respekt të asaj që ai ka bërë këtu për ty, darkën që ka kërkuar, afrimitetin që ka kërkuar, ndjenjat që ti ka ti ka ndez nga e para. Kupton? Dhe surprizën që të bëri, unë nuk do ta kisha takuar atë, sepse ajo ka qenë Jo, jam mirë, thjesht e vuna se sa kam la kokën për ne, pa merak. Sepse ajo ka pas ka qenë arsyeja kryesore pse ju jeni fut në sherr bashkë edhe jeni nda jo, ai tha që ju jeni nda për shkak xhelozisë, tha jo tha për shkakun e Inës. Po, xhelozi për ça, për ça? Xhelozia po? Paska ardhur nga kjo, mo? Po, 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 tash xhelozi, kjo ça është kjo, apo është lujtëm letra bixhozi? Edhe u zumë se ati ra dysh mu më ras, ça muhabeti është? Xhelozia, xhelozia.